Në kuadër të emisionit Sot kanë nevoj, televizioni Koha çdo mbrëmje ju sjell familje shqiptare që jetojnë në skamje dhe pa kurfar kushtesh elementare për një jetë normale. Familje këto të cilat Po mërë pa ato, këtë kushtojnë. A unë s'kom, fëmijë s'ka këshin mba, di fëmijë kam dvojgji. Këto do unë izmet, do unë halë, do të pënoj. Familja s'mi qëllon, fëmijë të mu. Edhe... Në të hënën të mërkurën, gjumon, tre herë njavë. Në të tofë, të sistina. A janë kushtu shme ato punë? Vëlla, edhe jonë, pa edhe s'jonë. Ama për mu jonë. Se nuk i kam kushtët. Unë jam që 5 mojnë dializë. Si e këtë punë? Isha 7 zanë, 8 mojnë me barë. Ene... U smojta, shkova në tetovë, a që në tetovë 5 ditë në bajtë në bolnit. U frojta, u ojta, u bona 80 kg, më së ndajmë që në shkup. A që isha për një sekundë vdekja të në kapje. Po mirë po ato me u pif, me në zemë, në rilatë që e ndë këndë, shputova. Bebja vdekjë, unë shputova. E shta i bubrekët në dhome. Mjë ndarë, trejë një avët shkojnë dializë. Po mirë po fëmejt s'ka kushin ba, mora buri, talon e puna, t'i qëlloj e fëmejt. Pa me usmo, unë punoj t'i pak, shta hiq. Se s'kina ka t'jam ba, mo jo, kushte jo, ko patil jo, unë jo me dializ, së mundi as për vitin tim, as ti ushqe e fëmejt. Në zërin Amerikës.